E kam plot studion, ju thashti do kem 4 qunat të cilët janë super talentuar dhe janë shumë të mirë dhe kush bën jetë natë, që unë s'jam, se kush bën emision në mëngjes nuk bën jetë natë, asnjëherë, i një shumë mirë, Urban Band është në studio. Mi mëngjes quna mëngjes. Mëngjes, mëngjes. E, kishit vështirë të zihoshit sot? I cik, pa. Shumë vështirë. Kush për ju që kishtë të bëtë vështirë? Apo gjithë cili nga pak? Sa mirë, me siguri. Unë kam vështirë, po zgjojmë gjithmonë i pari. Edhe pse ke më të vështirë? Unë vajta i pari. Nuk se kam pasë të vështirë. Jam korekt. Super. Rëndësish bërë që i marrë me pasion, po. Edhe zgjohë. Edhe zgjohë një këtë një. Edhe zgjohë një pasion. Shiko, që edhe këto kohë me thëmë të drejtë nuk është se ka... Ju po ju lejohet pra të punoni shumë edhe mund të zgjohë ja lejohë një vetë. Gjithë si sot të këndojmë, quna të mundohet të këndojmë me zëtë ullët, sa më shumë tjetë muaj mundur që mos përqojnë edhe Covid-in në antivalve muzikore. Kështu më kam të thënë, kështu kemi dëgjuar, tani ta shohim. Por derisa të këndojmë e të bëjmë një performancë të shkëlqyer, që çunat unë ju falenderoj që do këndojnë live këtu, se s'është e lehtë për të kënduar live në një televizion. Ju kam thirrur për t'ju njohur pak. T'ju njohim, ju jeni një band relativisht e re. Po. Keni vetëm një marrje, mos gabofsha, pjesë marrje në festivalin e këngës magjike. Po. Dhe keni cover pafund, sigurisht edhe këngë tuaj, as diskutohet. Tani, kush është kush një herë? Ti je vokalisti? Andi e kam unë, Andi Tanko, pastaj Sajmir Tatushi, bateria, Jurgen Cara kitare, dhe kitar bas është Dritan Hekurani. Edhe njërë mirë se herë. E, a është e vështirë të mbani një bandë qunash në këmë? Dy shqiptarë në një mëndje është e vështirë të gjesh. Ju jeni 4 shqiptarë në një mëndje. Të ne, për ne ka qenë edhe vështirë dhe letë. Them drejtën në fillim, kur u takuam, ka ndodhë ajo kimia, edhe një bashkim që ka ndodhë shumë natyrshëm. Faktun me kërcim kemi më shumë vite se sa qunat, kemi 4 vjetë që jemi bashku me qunat dhe kemi kryu grupin Urban Band. Vështirësia që ndronë se sa ti një fesh mirë muzikalisht me njëri tjetërin, qofë se muzika, e pëlqej muzika në njëri tjetërit pakten, atëherë. Keni njëtët shia muzikore që gjithë? Jo, të them drejtë, ndryshojmë pak të shi. Ka, ka ndryshojmë. Po të pak të në pëlqejmë... Rock të bluzi. Rock bluzi, po. Unë jam edhe metal. Dukesh. Dukesh që në paraqitje që e bëgja metal. Të ne është që të pëlqejmë muzikën që bëjmë vetë. Qofë se na pëlqejmë ajo lloj muzike, normalisht dhe jemi bashkë edhe. Zhani që ju performoni janë? Rock, pop rock. Më tepër, kryesisht. Rock and roll. Shute, kjo pjesa underground. Edhe rock and roll, okay, shumë mirë. Ju performoni shumë pjesën e jetës së Natës, e cila nuk ekziston më për fat të keq. Dhe ja u bëj këtë pyetje, ja bëj çdo këngëtar që ka pasur të ftuar në studio. Realisht, si po ja bëni? Ti që mos e kput thot populli. Problem shumë i madh është. Është super bukur kjo ti shpreje, po përveç se po, përveç se normalisht është kryesorja se ne mbajmë me këtë punë, që janë të ardhurat, por problemi madh është edhe dalësh edhe të pish dhe i gotë të dëfresh, ta mungon shumë ajo pjesë. Sa vjeç jeni njerëz? Ju pita për moshën, more? Unë jam 27. 27? Unë 30. Artistët se tregojnë moshë. Okej. 32, 32. 32. Po kur jemi bërë bashkë, kemi qënë para 4 vitës, kemi qënë më të rinjë. 4 vjetë keni që performoni bashkë. E mbani më në performancën tuaj të parë? Po, kemi bërë. Qënë po gradetës. Po gradetës. Mund të shpjegoj se sezoni veror. Ka qënë qëfar? Sezoni veror kemi hapë. Okej. Se ka qënë shumë e bugur se zi jemi bërë ne bashkë. Ne jemi bërë bashkë nga hiqi në i farë mënyre. Kishim pak njofje pak me Sajmiri, ndërsa me Jurgeni një shpesha më përpara. Dhe vjen një event. Një X event. A bëheni, bëni do të muzikë kështu, kështu? Muzikë rock, do më thënë, ishte për hapje sezonit turistik. Bëhemi, thashëm, pa e pasur hiq, do më thënë, bendin, ose një prov të vetë me të kishim lujtë. Më buka gjithi punën para, sa e pasur. Edhe kjo rezultoj pozitive, do më thënë, shpejt e shpejt, se unë Jurgeni e kam njofë për para, kemi lujtër, edhe Jurgeni njifte Andit. Dhe këshu, gjusë ma më, do më thënë, më e mira ishte që njifte këngëtarin, kërësori që do ishte bëlla faqimi direkt me... Vokalisti. Vokalisti, po. Vokalisti. Edhe unë një fjasa mirë, u bëm bashkë, dyshe dyshe, do më thënë, u bëm bashkë, bëm dyja prova, nxorëm materialet, bëm gati repertorin, u bëm koncerti. Në rezultoj pozitive, edhe pas taj filloj rukëtimi. Kërso në rezultoj pozitive, ka filloj frëmë. Êshtë problem të një. Në vëtë për
prezentuam negativ gjithë, po pozitive jo Covidi, po pozitive vaksinimi. Eksakt, se me fjalën pozitive sot është bërë zoti i madh. Matësh mirë që ta thuash. Po mirë, të famshme shumë janë edhe performancat tuaja gjatë karantinës. Domthonë keni patur performanca, vendosë që tishit para publikut tuaj, pse bë këtë gjë? Kush do të përgjigjet? Okej. Po, ishte një moment pauze dhe ne donim diçka edhe për të bërë. Me njëri tjetrin shumë pak komunikim kishim edhe na dhan shkase edhe ato që po shihnim televizionin. Po. Live se nuk kishim vetë para që në zorën, ti jemi sinqer. Munduam që edhe njerëzve. Po, ti japim që kemi disa që na ndiqin, ata që na ndiqin në rrjetet sociale që ti mbajmë sa më ata pak më të ti argëtojmë. Që dishim sa më shumë prezent, sa më shumë duke qenë prezent javë për javë nëpër vende të ndryshme dhe në periudhën e karantinës u shkëputëm pak. Thamë se mos të bëjmë karantina live session. Karantina show. Emri i bukur emisioni, Karantina Show. Shikoj, festivale tani, e tham pak më përpara që ju keni bërë, keni marrë pjesë te kënga magjike, mos gabosh, 2017? Jo, 2019. Emri se janë përzier vite tani, s'po marrin vesh mezi, po presim tiki këtë 2020. Jeni kthyer më në festivale? Kena në plan, kena në plan një dy materiale. Për festival? Do të marrë mirë këngët, se mos të bëjmë me gjithë punën para se të grupë. Do të marrëm këngët, mrena po thuj se 2 muaj do t'i marrëm edhe t'i kemi gati edhe ku mund të reklamohemi o kënga magjike ose festivali i madh të qeshës. Se ti pse thoni madh aty festivali, po gjithsesi. Festivali i këngës. Festivali i këngës, më mirë, jo kështu quhet në jargon. Shiko, a kanë ju jeni hasur të paktën përpara pandemisë gjatë gjithë kohës me publiku, na ka ndryshuar shijet muzikore të shqiptarve? Nuk besoj, nuk besoj. Është shumë më. Është unë mendoj që është me breza. Domethënë ndodh çdo gjë ndodh me breza. Pak a shumë ne luajmë muzikë të viteve 80-90 rock and roll të këtyre viteve dhe viteve të tanishme, domethënë kemi luajtur disa materiale, por prapë njerëzit i pëlqejnë. Pastaj është edhe me breza, mosha 35-40 e duan muzikën rock, shumë. Pastaj brezat më të rinj janë, disa e duan, disa duan... Disa duan Cardi B-n, disa duan gjërat tjera. Për repertori ju në fakt është shumë i zgjeruar. Ne kemi për gjitha moshat. Nisë me, për shembull, dy materiale dance viteve 90, kalem në muzikë rega, rock and roll, hard rock, edhe ndoshta në herë tek tuk edhe në heavy metal. Edhe që ka që i zgjeruar është paka shumë të gjithë njerëzit përfshien edhe ne na duket shumë bukur. Se... Okay. Super. Unë do ju bëj një test të vockur me 3 pyetje, ju të gjithëve, edhe do më përgjigjeni, po sinqerisht. Më jepni fjalën e burrave të nderit, besën e shqiptarit që do më përgjigjeni sinqerisht. Cili prej jush ka puthur një fanse tuaj? Gjithë. Ja, një sekund, ka një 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 Edhe unë e kam bërë pa dashë. Pa dashë, kështu të nidhur të fejuar të martuarit të adi për para, mos vazhdojmë që mos t'ju ndajmë, apo s'ka rëndësi? Stani, vete mund jam, kam dëshu statusi. Pra nda hishtë ti. Pra nda jam të më... E di takë, kuptoj. Sa i mirë është rrugës? Edhe unë rrugës jam. Ne, pa i gjemë rrugës. Realisht, a basha, basha. Shiko, realisht keni puthur fanse. Që të gjithë? Ma kam puth. Çdika. Kur ka bërë akt. Po po se fut janë dot nga të dy anët. Sa mi lidhën tani. Cili prej jush ka performuar tap? Gjithë. Pa prish. Ti tap, çu? Edhe ti tap. Në shumë pak raste kam mesu. Jo, më tap në gjithë. Ja pim në supermarket. Je tap, po ne kur jemi shkojmë sidomos unë herë për vete, unë du ta kem gotën përpara gjithmonë. Varet. Të rastis që të kem pi 4 gota para se ose një gotë mikrofoni, këtij duhet gota. Është më shumë i mirë, është shumë i mirë dhe kërci bën performancë super kur pi. Gjithashtu gjithë, të gjithë, jo vetëm ai, po me çfarë po flasim. Kemi fituar imunitet tani e nuk po e kuptoj më kur jemi tap. Okej. Kush prej jush pëlqen më shumë nga gocat? Cili prej jush? Kë pëlqen më shumë? Vokalisti. Po, kështu kanë dhënë, kështu kanë ngelur. Po, e marra profesë. Gjithë vokalistët janë më në qendër vëmendjes. Po kanë më shumë kontakt me publikun, e kanë direkt kontakt, jo më shumë, direkt. Në favor ka kjo se është vokalisti. Edhe bateria se shkel. Po, dhe bateria mu, dhe akord tja. Po, se kur e shef që... Pa është edhe instrumenti. Instrumenti, e vërtet. Pyetja e fundit. Kush ka ngatruar nga ju këngën gjatë performancës?
Unë nuk po them prap të gjithë, po. Është vërtet. Të gjithë, të gjithë ne kemi. Çfarë keni këtu? Ka live ka probleme. Prandaj është live, prandaj është e bukur e live-it, e kupton? Prandaj është e bukur e live-it. Profesionaliteti varet që kur ti e bën gabimin, fjala tjetër mos jetë më gabim ose nota tjetër mos jetë më gabim. Se live do ndodhi gabim, sado që të jetë. Shumë mirë. Çikush ato bëjmë tani? Tani ne do ndjekim një pjesë të coverit, një ndër coverat e Urban Band në këtë moment, dhe ndërkohë që do ndiqni atë ne do bëhemi gati sepse çfarë do bëj? Çfarë kam vendosur sot? Kam vendosur t'ju udhuroj një performancë live të këtyre çunave këtu në këtë studio, që është bërë asnjëherë në ABC, ja që po bëhet, dhe ta mbyll me muzikë këtë javë. Dhe ku ka më mirë se kaq? Ndjekim pak nga coveri i Mosgabofsha është Wind of Change, do të kishit shumë të tjera, pa jo më pëlqeu shumë, se kemi nevojë për change, me thënë të drejtën, këtë kohra, dhe më njëherë në studio për një performancë live të çunave. Bravo, faleminderit shumë. Kështu e mbyllim këtë program për këtë javë. Faleminderit, ditë mbar, javë të mbar që të gjithëve, fundjavë të mbar, bofshi qefë etj. Ciao, ciao. Faleminderit shumë.